Shikues të ABC News, ju përshëndes të gjithve. Unë jam Fabila Hoxha, jemi në hapësirën Shqipëria sot, ku do të fokusohemi tek zhvillimet më kryesore të ditës, duke raportuar ato në kohë reale, sekondër do të bëjmë edhe në këto momente për një zhvillim tjetër të rëndësishëm që vjen nga prokuroria e posaçme, e cila ka depozituar rekurs në gjykatën e lartë për Jamarbër Malltezin. Por çfarë kërkon organi i akuzës, do të ne sjellë një lidhje të drejtë për drejtë, kolegu Ermal Via. Ermal? Atëre Fabiola, nëse më dëgjon, ditën e sotme, prokuria posaçme ka depozituar rekurs ndaj vendimit të dhënë nga gjykata e apelit të posaçëm që liroi dhëndrin e ish kryeministrit Jamarbër Malltezit, teksa ndaj këtij të fundit ndryshoi masën e sigurisë nga jo arresti në burg në arrest shtëpiak. Tashmë prokuria posaçme, e cila ka paralajmëruar edhe më herët, ka depozituar rekursin në gjykatën e lartë, ku kërkon rikthimin në qeli të Jamarbër Malltezit, që u arrestua në tetor të këtij viti me akuzën e korrupsionit dhe të pastrimit të parave. Ishte në gjyqtarja Ilirena Oldashi, e cila në 20 nëntor të këtij viti pranoi kërkesën e avokatëve mbrojtës të Malltezit, duke ndryshuar masën e sigurisë për këtë të fundit, teksa vendosi nën masën e arrestit shtëpiak. Në atë kohë, në vendimin e gjykatës, thuajse Jamarbër Malltezit do të qëndronte i izoluar në ambientin e shtëpisë, por pa komunikuar me persona të tjerë, por vetëm me familjarët e tij. Këtë vendim e paralajmëroi prokuria posaçme që do ankimonte, pra do drejtoheshe me rekurs gjykatës së lartë, teksa pretendon se Malltezi duhet të qëndrojë në qeli me dyshimin se ai mund të ndikojë tek cënimi i prova apo tek tjetërsimi i provave në hetimin e nisur ndaj tij sa i takon tjetërsimit të ish kompleksit Partizani. Tashmë dosja është depozituar në gjykatën e lartë, nuk kemi ende një datë se kur do të shqyrtohet apo kush do të jetë gjyqtari që do të shqyrtojë këtë kërkesë, por sikundër e përmenda, dy prokurorët e posaçëm, Kelenda Millonaj dhe Arben Kraja, kërkojnë rikthimin në qeli të Jamarbër Malltezit, i akuzuar për korrupsion dhe për pastrim parash. E qartë, ndërkohë, Ermal, një tjetër zhvillim që vjen nga gjykata e posaçme është edhe ajo e dosjes Alma Kaçit dhe Safet Gjicit, të cilët tashmë janë në akuzë. Megjithatë, hetimet kanë vijuar, sikundër të dytë pandehurit vijën merë në pyetje, janë të tjera prova materiale, po dhe prova të cilat lidhen me veprat që atë dy personat të dytë pandehurit kanë kryer. Çfarë të reja shkemi? Fabiola, ka qenë ditën e sot me zhvillimi seancës së parë në gjyqin e themelit, ku në seancën paraprake u pranua kërkesa për gjykim të shkurtuar, që për Alma Kaçin, qoftë dhe për Safet Gjicin, por ditën e sotme prokuroria ka lexuar pretendimet e saj në gjykatë, kësa është prehur se pikërisht Alma Kaçi shfaqet në, po themi, në një videoregjistrim, teksa pas kryerjes së aktit seksual në zyrën e kryetarit të bashkisë, më pas në video shfaqet teksa ata diskutojnë për një tender ku Alma Kaçi propozon Safet Gjicit një tender për abilitimin e qenve të rrugëve. Gjithashtu, mëtej, prokuroria pretendon se pikërisht Alma Kaçi ka ngritur pretendimet se regjistrimin e ka kryer për një emision investigativ, për emisionin investigativ fiksfare, ku ajo ishte një gazetare jo e deklaruar në këtë emision, por regjistrimi i videoskandalit pikërisht ishte nisur për këtë emision. Dër të tjera, Kaçi pretendon se filmimin asaj ja ka marrë një person, Abed Dino Ruçi, kjo gjithmonë nga hetimet e prokurorisë, pasi është takuar me këtë të fundit në ambientet e një karburanti në Kukës, më njëherë pasi ka dalë nga zyra kryetarit të bashkisë dhe Kaçi pretendon se pikërisht Ruçi është personi që i ka marrë videoregjistrimin. Por nga ana tjetër prokuroria pretendon se ky pretendim i Alma Kaçit nuk qëndron, ndërsa do të pritet seanca e radhës më pas, ku do të shohim edhe qëndrimin e prokurorisë, pasi prokuroria pritet të lexojë pretencën në seancën e radhës. Më pas të kemi edhe një vendim sa i takon kryetarit, ish kryetarit të bashkisë Safet Gjici dhe Alma Kaçit, që të dy në fakt të marrë të pandehur me akuzën e korrupsionit aktiv dhe pasiv në lidhje me videon e bërë publike dhe më pas edhe me pretendimet për një tender për rehabilitimin e qenve të rrugëve, pra për këtë tender për të cilin pretendonte se do ta merrte, po themi, Alma Kaçi. Ndërkohë, Ermal, kjo është hera parë që Alma Kaçi del me emra konkret, pasi më parë kujtojmë që ka thënë që kanë bashkëpunuar, nuk kanë pasur bashkëpunëtor, kanë vepruar e vetme, e gjitha me radhë.
Kjo në fakt është nga hetimet e vazhdueshme të prokurorisë, pra ditën e sotme prokuroria ka lexuar pretendimet e saj në gjykatë dhe sigurisht janë qëndrimet e Almakaçit në fazën e marrjes në pyetje dhe në fazën hetimore, ku kjo e fundit, sekondra përmenda, pretendon në fakt se videoregjistrimi është bërë në kuadër të një emisioni, të emisionit investigativ fiksfare dhe në të njëjtën kohë nuk ka bërë dot të mundur, po themi, publikimin e këtyre pamjeve, por sa kohë videoregjistrimin apo përmes një USB-je t'ia ketë marrë me forcë, pretendon Almakaçi. Abedino Ruçi, ky person i cili ka qenë ish prefekti i qarkut të Kuksit, teksa në deklarimet e saj përballë prokurorisë ka pretenduar se pikërisht në momentin që i ka vënë në dispozicion materialin audio, ky i fundit ja ka marrë dhe nuk ja ka dhënë më, por ndryshe mendon në fakt prokuroria ku nuk dyshon se Abedino Ruçi të jetë personi që mund të ketë zotruar, po themi, të gjithë materialin audio dhe video i cili u bë publik më pas në përmes rrjeteve sociale, teksa shfaqej. Dërgo Abedini është marrë Si Almakaçin, teksa kryen marrëdhën. Abedino Ruçi sigurisht është marrë në pyetje, ka pretenduar në fakt se ai vetëm është vënë në dini të këtij materiali, vetëm sa e ka parë materialin dhe nuk ja ka marrë Almakaçit. Ky është pretendimi i tij dhënë përballë prokurores Manjola Kajana, më njëherë pas publikimit të audio të video skandali në fakt një publikim që u bën në muajin qershor të këtij viti dhe ai pretendon se nuk ka marrë në asnjë moment materialin dhe nuk është ai personi që mund të ketë publikuar më pas të gjithë materialin nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe një pyetje Erman, pse prokuroria nuk e merr për të vërtetë këtë pretendim të Almakaçit? Ka dyshime se ajo gënjen dhe nuk është e vërtetë. Kjo lidhet me çfarë faktesh? Sigurisht që prokuroria deri në këtë fazë nuk e ka marrë për të vërtet këtë pretendim të Almakaçit, kjo edhe për shkak të marrjes në pyetje të Abedino Ruçit, apo edhe përmes sekuestrimit të materialeve filmike në momentin që Almakaçi pretendon se është takuar në një karburant në Kukës me Abedino Ruçi, ku këtij të fundit duket në fakt thotë prokuroria se i ka vënë në dispozicion vetëm një po themi një pajisje për të parë më pas atë se çfarë shfaqet në të, por nuk provohet që të ketë shkëmbyer apo të ketë marrë material. Gjithashtu, Almakaçi pretendon se Ruçi mund ta ketë marrë dhe ta ketë hedhur në kompjuterin e tij, por nga ekspertimi i kompjuterit nga ana e prokurisë së posaçme dhe agjentëve të Bureaus Kombëtare të Hetimit, nuk evidentohet në asnjë moment që të jetë regjistruar një material i tillë në sekuestrimin e kompjuterëve dhe telefonit që është bërë Abedino Ruçit për shkak të hetimit dhe për këtë e ka përjashtuar atë nga përgjegjësia penale, le të themi, teksa është marrë vetëm në pyetje si person që ka dini. Ermalvia, faleminderit për të gjitha informacionet që përsodhen të lehtë drejt për drejt për dy zhvillime të tjera të rëndësishme që vijnë nga gjykata e posaçme, por edhe SPAK-u. Faleminderit. Ndërkohë, po me urdhër të SPAK, Renea dhe policia e Durrësit ka kryer një operacion në goditjen e një grupi të strukturuar kriminal ku mes të arrestuarve është edhe i Forti i Suktit, bëhet fjalë për Recep Arapin, i cili mban mbi shpinë një sër veprash të rënda penale. Pjesë e këtij grupi kriminal është edhe ish shefi i krimeve të komisariatit numër 6, Dedan Gjoni, i cili është i arrestuar më parë nga SPAK. Lidhim me kolegun Leonida Musa. Leonida, të përshëndes. Atëherë, duke se është një grupi strukturuar kriminal, shumë vepra penale dhe për më tepër të përfshirë edhe efektiv policia. Në fakt, Fabiola bëhet fjalë për një hakmarrje mes shtetasit Recep Arapi dhe Xhevdet Plaku, një ngjarje e cila ka nisur disa vite më parë, ku shtetasi Xhevdet Plaku ka vrarë me armë zjarri në Itali të vëllain e Recep Arapi, shtetasin Can Arapi, dhe për këtë arsye Recep Arapi është përpjekur që të ekzekutojë shtetasit Xhevdet Plaku këtu në qytetin e Durrësit. Janë të dy personazhet të cilët lidhen me qytetin e Durrësit, njëri banonte në Suk, shtetasi Recep Arapi, ndërsa personi tjetër, Xhevdet Plaku, është i personi cili ka jetuar në lagjen numër 17 në qytetin e Durrësit, në ndërën si zona e spital. Pra, për një ngjarje të nisur disa vite më parë për çështje droge në Itali, ku shtetasi Xhevdet Plaku ka ekzekutuar me armë zjarre këtë vllajin e Recep Arapit, është organizuar që të hiqet javë pra të vritës në prit shtetasi. Dhe ko, Leonida, në gjestë ndërpresë, në këto momente ne jemi duke transmituar edhe foton e Xhevdet Plakut, është kjo foto që në fakti e ke siguruar. Ndërko, ti thua që kjo aktivitet ose kjo përplasje ka nisur disa vite më parë për shkak të prishjes e pazareve të drogës?
Po, në shtetin italian, Itali, disa vite më parë, ku ka patur një konflikt me shteta si Gjevdet Plaku dhe Tal Arapi, atje Gjevdet Plaku dyshojt që ka ekzekutuar në armëzjarri shteta si Vëllajnë Recep Arapit. Recep Arapit, dhe për këtë arsye është organizuar që t'jenë organizuar disa personazhe të mundurës, mes tyre dhe ish efektiv policia, por edhe ish shefa krimësh, siç është edhe rasti i Detangjonit. Për këtë arsye, mbrëmjen e dieshme, policia ka vënë pranga gjatë një operacioni të ndërmarrë nga, me urdhër të SPAK, të ndërmarrë nga forcat operacionale të mbështetur nga policia e Durrësit, u vënë pranga shtetasit Recep Arapi, Ilir Dervishi, ish efektiv policie në komisariatin e policisë të Shijakut, dhe nipi i Recep Arapit, shtetasi Alger Arapi, të cilët akuzohen se kanë organizuar në bashkëpunim edhe me ish shefin e krimeve në Durrës, shtetasin Detangjoni, kanë organizuar ekzekutimin e shtetasit të Gjergjës. Cili ka qenë roli i Detangjonit? Cili ka qenë roli i Detangjonit në këtë grup? Atë që ka bërë dhe në policinë e Elbasan, ku ka sërritur dhe ka dhënë informacion në shtetasve të tjerë në lidhje për një llogaritë një ngjarje në Angli, të njëjtën veprim ka bërë edhe në qytetin e Durrësit, ku i ka të rritur objektivin në komisariat dhe i ka bërë foto, ja ka dërguar shtetasit Recep Arapi në mënyrë që këta të fundit të dinin se kush ishte dhe ku do të lëvizte pasi ai kishte shoqëruar, pasi kishte thërritur në ambientet e policisë së komisariatit të policisë këtu në Durrës. Pasi ka dalë, ishte larguar me shpejtësi dhe ka arritur që të mbijetoj një atentat të mundshëm dhe ka shpëtuar më pas situata. Është qetësuar pasi i larguar fare nga Shqipëria shtetasi Gjevdet Plaku. E kuptoj. Ndërkohë, ku u arrestuar Recep Arapi? Recep Arapi, një piti dhe shtetasi Ilir Recepi, të cilët janë bashkëpunëtor me njëri tjetrin, janë arrestuar në orët e para të mëngjesit të sotëm, pikërisht në zonën e Surdit, pasi janë të tre banorë të asaj zone, pa të zonës së Surdit, disa kilometra larg të Durrësit. Nuk e kanë pritur të operacion të policisë të shtetit, kanë qënë në banesat e tyre dhe madje ka qënë pranë në ambjetet e lokalit të tyre i cilin dole të gjithë në banesat e tyre në zonën në Sukrit. Eshtë një ambjet ku ata që ndrojnë për gjatë të orëve të mbrëmjeve. Si duket të rallë për fatë mirë të policisë dhe për fatë në kejtë të tyre, nuk ka patur rrje dhe operacionit dhe informacioni dhe është bërë i mundur arrestimi tyre pasi nuk e kanë pritur të operacion të policisë shtetit. Pra edhe njëherë për ta kuptuar, ish efektivi Detangjoni ka bashkëpunuar me Gjevdet Plakun për të vrarë vllajin e Arapit, apo jo? Kjo është skema? Jo. Po si? Shtetasi Detangjoni ka bashkëpunuar me Recep Arapin dhe nipin e ti dhe efektivin e policisë të Shijakut për të ekzekutuar shtetasi Gjevdet Plaku, i cili disa vite më parë kishte vrarë në Itali, shtetasin Tal Plaku, që është vllai i Recep Arapit. E qartë. Ka shumë emra, ka shumë personazhe dhe shumë gjarje. Leonida, kështu që na duhet herpasherë edhe të sqarojmë për të kuptuar. Unë falenderoj shumë për raportimin tënd. Është e kuptueshme. Faleminderit juve. Mirë, një shkëputje shumë e shkurtër, rikthehemi pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për ushtrinë shqiptare. Pasi pak kohë më parë, u organizuan në fakt një panajir për të rekrutuar të rinj që të bëhen pjesë e ushtrisë dhe me sa duket, kjo fushat ka dhënë rezultate. Në Lezhë janë shumë të rinj të cilët kanë treguar interes për të bashkuar forcave të ushtrisë, nga 21 që është kuota për këtë qark, janë 15 të rinj të cilët janë regjistruar. Për të folur për këtë, do të lidhem me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes, nuk janë pak të rinj të cilët po tregojnë interes të paktën për qarkun e Lezhës. Cilat janë arsyet që i kanë tërhequr këta të rinj për të qenë pjesë e ushtrisë? Në fakt duket se e gjithë marrëdhënia aty në lidhet me impaktin që krijon pikërisht performanca që në fakt ushtria bëri pak ditë më parë, edhe në duke demonstruar jo vetëm armatimet, por të gjithë arsenalin që mban ajo edhe teknik, jo vetëm dhe logjistik dhe jo vetëm armët. Kjo duket se i ka tërhequr të rinjt për të bërë pjesë e ushtrisë, pasi në fakt edhe nga kontakt që kanë pasur me drejtuesit e ushtrisë shqiptare në këtë panel, le të themi,
duket se duke marrë informacion mbi benefitet që ofron pikërisht pjesëmarrja në forcat armatosura shqiptare, i ka tërhequr ata drejtë të qenit pjesë e kësaj strukture të rëndësishme. Dhe si që anonçuat edhe ju në fillim, janë 15 tashmë të rinj që janë regjistruar pranë kësaj force, ndërkohë që 21 është kapaciteti për të cilin është programuar për qarkun e Lezhës, që deri në janar edhe kur mbyllet, le të themi, gjithë faza e rekrutimit, kjo do të mbulohet e plot sa i përket Lezhës, pra përkundër le të themi statistikave që vijnë nga Instat ku flitet për një ulje ose mos interesim të trinjve në Lezhë për të përfshirë në punësim, kur bëhet fjalë për ushtrinë, duket se këtu ndryshon situata dhe interesi sa vjen dhe është në rritje, jo vetëm nga vitin e vit, por edhe kohët e fundit. Ndryshimet strukturore sa i përket përfitimeve që vinë pikërisht për forcat e ushtrisë janë një nxitje akoma më shumë për të rinj që sigurohet një vend pune të sigurt, të mirë paguar, por edhe benefite të tjera që ofron kjo strukturë për të gjithë të rinj është joshja më e madhe për ta dhe sigurisht ato që mendojnë të qëndrojnë në Shqipëri, ndaj kanë vendosur të qëndrojnë në Shqipëri e shohin si një mundësi e mirë rritjen e karrierë, përfitimesh të shumta, por edhe paga që në fund është ajo që fare intereson të gjithë punëkërkuesve pa punë, le të themi, dhe jo vetëm atyre që janë të mirë arsimuar, por në fakt edhe atyre që nuk janë të mirë arsimuar, ushtria u jep një mundësi për të patur një pagë të mirë pavarësisht nivelit të shkollimit që ata kanë. Ndërkohë ti ke pyetur edhe shefin e seksionit të rekrutimeve, zotin Gjok Prendi, pikërisht për këtë temë, e ndjekim në këtë moment. Seksioni i rekrutimit Lezh, si pjesë përbërëse e qendrës së personel rekrutimit të forcave të armatosura, ka për detyrë rekrutimin e kandidatëve për oficer dhe për ushtar profesionist. Si seksion, ne mbulojmë gjithë qarkun e Lezhës dhe në përgjigjet pyetjes tuaj ka një interesim të vazhdueshëm nga trit e qarkut Lezh për të integruar në forcat e armatosura. Ne kemi bërë marketing edhe kemi shkuar në gjitha njësit administrative të rrethit, kemi shtrirë bashkëpunimin deri tek kryetarët e fshatrave të çdo njësie bashkiake edhe njësie administrative, kemi një komunikim të shkëlqyer që nga kryetarët e bashkive, kryetarët e njësive administrative, kemi koordinim edhe me zyrat arsimore, si dhe me zyrat e punës së gjithë qarku. Por nga informacionet, nga pikat e kontaktit, nga komunikimet në telefon, nga kontaktet direkte që kemi pas me të rritë, e shqivet një interesim më në rritje pasi marrë një informacion më të plot me pytje përgjigje dhe nga përfitimet që përfitojnë në integrimin në forcat e armatosura, ku nuk janë të pakta, si që mund të përmenim, kanë trajtim më pak që në momentin që hynë ushtarë profesionist, me një pak rrëth 55.000 lek të reja, në dogeri, pra oficerat e ri që është grada më ullët ose grada fillestare, oficera fillojnë me një pak rrëth 77.000 lek, pastaj kanë dhe përfitimet e tjera, si që kanë shtesë page për çdo vit, si pas ligjit që ka dhe si pas viteve të punës dhe gradës dhe karierës, kanë kredi me interes zero për strehimin, për blerë një apartamenti. Gjerish, përmirësimi kushteve duket se është mjaftëjoshës për të rinjtë që të bëhen pjesë e forcave të ushtrisë. A do të vazhdoj kjo strategji e rekrutimit edhe vitet e tjera? Sigurisht që do të vazhdoj, por në fakt në Lezhë ka një veçori për të cilën ka vendosur le të themi në diskutim edhe të gjithë marrëdhënien e forcave të ushtrisë me të rinj. Në fakt janë të rinj mbi moshën 27 vjeç, që kanë akoma më shumë interes le të themi nga 27 deri në 30 vjeç për të bërë pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë. Mirë po ligji përcakton që ky rekrutim aktualisht duhet bëhet deri në moshën 27 vjeç. Kjo ka ardhur për shkak se mbi moshën 27 vjeç janë të rinj të cilët tashmë kanë filluar dhe kanë menduar që duhet të qëndrojnë në Shqipëri, kanë krijuar familjet e tyre dhe është ky interesi më i madh që kanë, sigurisht kjo moshë mbi 27 vjeç, për cilën sigurisht është marrë në konsideratë edhe nga forcat e ushtrisë dhe janë relatuar pranë Ministrisë së Mbrojtjes në mënyrë që të synohet edhe të ndryshohet edhe ky le të themi taban
i vendosur për të përfshirë në forcat armatosura. Sigurisht që do të mbetet pjesë e diskutimit dhe të ndryshimeve që do të kërkohen, por që nëse kjo mosh do të shkoj deri në 30 vjeç, ashtu siç edhe e kërkojnë në fakt të rinjtë gjanë, do të thotë se do të kemi akoma një numër më të madh. Ndërkohë është konfirmuar që në janar pas përfundimit të kësaj faze fillon një fazë tjetër e rëndësishme që është ajo e rekrutimit të le themi të rinjve që kanë mbaruar studimet, pra që shkojnë në një shkallë më të lartë, qoftë karrierës së tyre, por edhe të përfshirjes në forcat armatosura. Pra nuk do të jenë thjesht ushtar profesionist dhe me grada të ulta, por që profesionin grada më të larta dhe do të jetë kjo faza që do të vazhdojë pikërisht pas janarit në tendencë për të hequr sa më shumë të rinë, sigurisht nga gjithë Shqipëria, por kryesisht edhe në Lezhë, ku zyra e rekrutimit është edhe interesuar për të patur, le të themi, atë impakt dhe numër që i ka vendosur vetes për të përfshirë pikërisht në forcat armatosura. Gjergj Figuri, të falenderoj për raportimin. Faleminderit juve. Mirë, do ndalemi tek një lajmi fundit, një banes 2-4 në Pogradec është përfshirë nga flakë, do të lidhim këtë moment me kolegun Roland Beqire për të na mësuar më tepër rreth shkaqeve dhe se si është situata në këtë moment. Roland. Roland, të përshëndes atëherë së pari, cilat janë shkaqet që kjo banes u përfshi nga flakët? Mendohet se fillimisht është bërë shkak një shkëmbie elektrike në katin e dytë të banesës, e cila ishte e pabanuar, por të shërbente si magazinim për drutë e zjarrin, ajo që ka shkaktuar dhe marrjen e shkaqeve të banesës. Në fakt, ky është mendimi i paraprakë i specialistëve zjarrtikë. Sisi, në këtë moment zjarri vijon, është bërë mundur izolimi i flakëve të zjarrit vetëm në katin e dytë të banesës, pasi siç duket nga pamjet që ne kemi në transmetim aty janë banesat tjera ngjitur njëra pas tjetrës dhe era në kinte është e fortë që mund të sillte dhe fallapje në zjarreve, por kjo fal ndërryje së shpejtë të zjarrit të Pogradecit është bërë mundur të pasi izolimi. Nuk kemi dëme në njërës, ka vetëm dëme materiale, por që si që ta shqipati dyti banesës shërbente më te përsi në magazin, dhe në të momente, pra vion puna për ta fitur gjithë gjarën. Por, si që përmenda dhe në filim, mendohet që një shkëndije elektrike, ka përë të punë që të marim fillimisht drutë e zjarit që shërbeni si magazinin për shëndërtes që është në ndërtimë. Ndërkohë, Roland, çdo gjë është nën kontrol, le themi që janë flakët të lokalizuar në mënyrë të atill që mos përhapen edhe në banesat e tjera? Janë të lokalizuara dhe pasi fillimisht nga zjarrtikë pikërisht kjo bë që të bëjë mundur izolimi i flakëve, pasi edhe si duket nga pamjet aty është një zonë e mbi populluar me ndërtesa dhe ndërtesat janë gjithë njëra me tjetrën dhe mund të kishte pasoja me katastrofike. Falen nëse nuk do të bëjë një ndryrje e shpejtë. Që favorizohet flakët edhe nga era që funksionojnë në këtë moment. Roland Beqire, të falenderoj për raportimin tënd. Faleminderit. Një shkëputje shkurtër, i kthehemi pas në studio. Rikthyer në studio, vijoj me lajmet dhe të flasim pak për rritjen e çmimeve, që kryesisht ndodh në rastet e festave të fund vitit, është vënë re një rritje konsiderueshme në tregjet në qytetin e Florës, dhe për këtë do të flasim me kolegun Eltonika. Elton, të përshëndes. Flasim për rritje të çmimeve në tregje. Kemi një rritje, kjo e pranueshme, për shkak të festave të fundit, apo flasim për një abuzim? Të paktën nga jo, çfarë konfirmojnë tregtarët në tregjet e qytetit të Vlorës, ka një rritje të lehtë të çmimeve, duket se me afrimin e festave të fund vitit dhe çmimet kanë mësuar një rritje. Në fakt, tregtarët në tregje ngrenë shqetësimin duke lidhur kryesisht me tregun e Shumicës. Çmimet të cilët sipas tyre janë rritur në tregjet e Shumicës dhe relativisht më pas edhe në tregtarët e Pakicës në dy tregjet e qytetit të Vlorës. Vetë ka të fundit, konfirmojnë se
ndoshta edhe në javën e fundit të vitit do të ketë sërish rritje, ndërsa shpesojnë që të ketë edhe një rritje të fuqisë blerëse. Duket se edhe qytetarët, ashtu si që ka ndodhë dhe vitet e tjera, i kanë lënë ndoshta shpenzimet e tyre për natën e mbërimit të viteve, apo për festat pikërisht në javën e fundit për para vitit të ri. Gjithsesi, ajo që shqetëson tregtarët për qytetarët është pikërisht rritja e çmimeve që duket se edhe këtë vit nuk i ka shpëtuar një trendit të tillë siç ndodhte zakonisht në prag të festave dhe më konkretisht kryesisht përpara festës së Krishtlindjeve apo përpara festës së vitit të ri. Ky fakt evidentohet edhe në 2/3 të qytetit të Vlorës, ndërsa rritjet kanë mësuar një rritje të saktë. Nga 100 deri në 200 lekë. Më duhet të ndërpres, kemi një lajm të minutave të fundit dhe bëhet fjalë për çështjen e Salit Berishës që ka mjaft interes, ka zhdorzuar në fakt në SPAK në GJKK kërkesa nga SPAK sa i përket masës që prokuroria posaçme kërkon për Salit Berishën. Ermal vjen as çfarë në këtë moment. Ermal, cila është kërkesa e SPAK? Fabiola tashmë është zyrtare, prokuroria posaçme i ka kërkuar gjykatës masën e arrestit shtëpiak për ish-kryeministrin Sali Berisha, i akuzuar për akuzën e korrupsionit në lidhje me tjetërsimin e ish-kompleksit Partizani. Edhe pse shkresa mbriti prej ditës së djeshme në orën 13 në prokurinë e posaçme nga kuvendi që lejonte arestimin e ish-kryeministrit Berisha, duke i për t'i caktuar atij masën e sigurisë arrest shtëpie ose arrest në burg, prokurorët e posaçëm janë menduar për të paktën 24 orë dhe kanë depozituar vetëm prej disa minutash në prokurinë në gjykatën e posaçme ndryshimin e masës sigurisë, ashpërsimin e saj nga detyrim paraqitje e cila ishte vendosur në tetor për ish-kryeministrin Berisha, masë të cilin ai nuk e zbatoi në asnjë moment, duke thyer të paktën për 3 herë rresht, ndërsa ditën e katërt ai për të katërt rresht sërish nuk u paraqit dhe kështu prokuroria posaçme u detyrua të merrte autorizimin e kuvendit dhe më pas shkresa mbriti dhe prokuroria posaçme e dorëzoi ditën e sotme në gjykat praktikisht tek gjyqtarja Irena Gjoka, e cila është gjyqtare e hetimeve paraprake që do të shqyrtojë kërkesën e prokurisë së posaçme për ashpërsimin e masës ndaj ish-kryeministrit Berisha. Tashmë shkresa në fakt konsiderohet një shkresë sekrete nga ana e prokurorëve të posaçëm dhe depozitimi i saj është bërë në zyrën e gjyqtares Irena Gjoka. Do të jetë kjo e fundit që do të vlerësoj mbi kërkesën e prokurorisë, ku në fakt në një seancë ku do të marrin pjesë edhe palët, ku fillimisht do të jetë prokuroria që do të lexojë pretendimet e saj gjykatës dhe do të kërkojë ashpërsimin e masës ndaj ish-kryeministrit Berisha, pra atë të arrestit në shtëpi, ku tashmë prokuroria posaçme duke se i ka qëndruar, po themi, rigoros kodit procedurës penale, teksa një person i cili thyen një masë sigurie, ndaj tij caktohet një masë më ashpër. Pra, zoti Berisha ka thyer masën e detyrimit për t'u paraqitur dhe masa pasardhëse më ashpër është ajo e arrestit shtëpiak. Seanca nuk është caktuar se kur do të zhvillohet ende, nuk ka një ditë dhe një orë, por do të jetë gjyqtari Irena Gjoka, e cila pasi të njoftoi palët, pra prokurorin edhe avokatën mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha, por edhe këtë të fundit, që do të debatohet në një seancë në gjykatën e posaçme në lidhje me kërkesën e prokurorisë për ashpërsimin e masës sigurisë. E më pas në përfundim të seancës, pasi të dëgjoj palët, sigurisht vendimarrjen do e marrë gjyqtarja Irena Gjoka, e cila më herët ka caktuar ndaj Berishës masën e detyrimit për të paraqitur dhe bllokimin të pasaportës për ndalimin e tij për të dalë jashtë shtetit. Të gjitha këto do zhvillohen në një seancë, sikur e përmenda, që ende nuk është vendosur nga gjyqtarja posaçme Irena Gjoka se kur do zhvillohet ajo. Një pyetje ndoshta naive, Ermal Via. Gjykata e posaçme mund të marrë një vendim me një masë që nuk e kërkon prokuroria? Në fakt, gjykata e posaçme nuk mund të dalë mbi kërkesën e prokurorisë, pra në rast se prokuroria kërkon një masë ekstreme si ajo e arrestit. Po një masë më të lehtë gjykata mund ta lërë në fushi? Sigurisht që gjykata e ka gjykata mund të jap vetëm një masë më të lehtë ose masën e kërkuar, pra mund të miratoj masën e kërkuar apo të jap një masë më të lehtë se ajo e kërkuar. Por një masë më të rëndë nuk është në dorë të gjykatës për të caktuar ndaj një personi marrën në hetime në këtë rast ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Do të shohim në fakt në rast se do të ketë ndonjë interpretim tjetër ndryshe të gjykatës, por kodi i procedurës penale parashikon që gjykata është e detyruar të pranojë ose atë kërkesë ose të jap një kërkesë më të lehtë, pra të jap një masë më të lehtë
sigurie dhe jo të te i kaloj kërkesën e prokurisë. Që do të thotë, nuk përjashtohet mundësia që gjykata në një moment mund të ketë edhe një mas, të lërë një fuqi masën dhe të rinë paraqitje? Sigurisht, gjitha opsionet janë të mundshme, pasi për shkak se seanca do të bëhet në prezencë të palëve, do të dëgjohen edhe avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha për pretendimet e tyre në lidhje me kërkesën e prokurorisë, që kështu mund të themi që gjyqtari Irena Gjoka mund të bindet edhe nga avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha, apo dhe vetë nga ky i fundit, për të cilin gjykata ka detyrimin ta njoftojë edhe ish-kryeministin Berisha në lidhje me seancën që do të mbahet në gjykatën e posaçme, në lidhje me kërkesën e prokurorisë për ashpërsim të masës sigurisë. Nga ana tjetër, gjykata ka detyrim sigurisht të dëgjojë edhe prokurorin e posaçme që po vjen me një kërkesë për ndryshim mase ndaj ish-kryeministit Berisha për ashpërsim të saj me pretendimin se ky i fundit, pra zoti Berisha ka thyer vendimin e gjykatës, praktikisht të gjyqtares Irena Gjoka, duke mos u paraqitur në prokurorinë në zbatim të vendimit të gjyqtares Irena Gjoka në lidhje me hetimet e nisura për tjetërsimin e ish-kompleksit Partizani, ku prokuroria pretendon se ish-kryeministi Berisha është i përfshirë me akuzën e korrupsionit, pasi në kohën kur ai ka marrë drejtimin e vendit, pra ku ka marrë drejtimin e kryeministrisë prej vitit 2005, ka nxjerr akte ligjore dhe nënligjore për të favorizuar dhëndrin e tij Amar Bërmaltezi me qëllim që personat cilët ai përfaqësonte në cilësinë e ish pronarëve të përfitonin nga sipërfaqja e tokës atje ku prokuroria pretendon se janë ndërtuar komplekse banimi për të cilat Amar Bërmaltezi ka përfituar rreth 5.4 milion euro duke akuzuar këtë të fundit dhe për pastrim parash. E kuptoj, ndërkohë që presim fakte dhe datën se kur do të caktohet edhe seanca për të vlerësuar masat e kërkuara nga SPAK-u ndaj Salit Berishës. Ermalvia, të falenderoj për raportimin tënd. Mirë, shkëputim nga kolegu Ermalvia dhe zhvillimet që vjen her pas here nga gjykata e posaçme dhe SPAK për të rikthyer edhe një herë bisedën që kishim me kolegun në Vlorë Elton Nika sa i përket çmimeve në tregje për festat e fund vitit. Elton, të lash në pritje, ndjek po ka zhvillime që vinë koreale dhe duhet i japim në mënyrë të menjëhershme. Ti ke pyetur vetë tregtarët sa i përket çmimeve, por edhe se çfarë pretendime shkan ata në lidhje me kërkesat ose me shitjen, se sa po shesin, e thon shqip. I ndjekim në këto momente. Çmimet janë një çik në ekstrem, po të ndodhë se s'ka edhe prodhim. Të gjithë ata që punojnë, kanë ikur punojnë botën. Vendin çmimet janë rritur. Po po janë. Janë rritur. Edhe ne nuk dimë atje çfarë të marrim, si ti marrim, sepse atje ka, këtu nuk shitet. Në përgjithësi mirë. Sipas situatës, sipas kohës që është, shumica e njerëzve janë të larguar, kanë ngelur një pjesë e pensionistave, po ne jemi të kënaqur. Që të thua që nuk ka fuqi blerëse, është një realitet. Që ka ngritje, ka. Që nuk ka na një ngritje, kush e di, më kupton. Kush e ngritje, shumica? Shumica, ne jemi dore 2 ose dore 3. Më kupton, që të thua që dore parë nuk kemi. Ajde, ka dalë për të fituar dhe ne kemi dalë për të fituar. Po tash i çmimet, edhe që klatra janë, po tash i çmimet nuk varen dorë, tonë se varen nga ta të shumica. Si që i marë mande, do i mbajme në këtu. Shtrejnët dhe i trektojnë shtrejnët, kërë është pretendimi i vetë trektarëve. Elton Nika, unë të falenderoj për raportimin tënd. Faleminderit. Faleminderit juve. Ndërkohë, në Elbasan, çmimi i druve vijon të mbetet i lartë edhe për këtë vit. Por, për të ndihmuar familjet në nevojë, institucionet po ofrojnë lëndrësore me çmim më të ulët. Kolegi Edison Askënderi do të na sjellë më tepër këtë situatë. Edisona, të përshëndes. Një çmim i lartë i lëndës drusore, çka rëndon xhepat e atyre familjeve që zgjedhin të ngrohen me dru dhe jo me energji elektrike. Kur themi mbetet i lartë, sa është çmimi i druve në Elbasan? Ju përshëndes, teksa jemi tashmë zyrtarisht në stinën e dimrit dhe temperaturat kanë pësuar ulje të konsiderueshme për shumë familje të cilat janë në vështirësi ekonomike, ngrohja është një sfidë më vete. Dhe çmimi i druve të zjarrit në tregje aktualisht të varion deri në 8.000 lek metër kub, që është një çmim relativisht i lartë dhe për
pjesë më të madhe të familjeve që kanë ngrohjen me druz jari primare mbetet shumë e vështirë për tu përballuar. Ndaj, për të dytin vit të radhazi, Bashkia Elbasanit ka ndërmarrë një nismë për t'u ardhur në ndihmë të gjitha familjeve që janë në vështirësi financiare, atyre që janë pensionistë të vetmuar që nuk i kanë pranë fëmijët dhe gjithashtu një kategori familjesh me ndihmë ekonomike. Do të jenë këto kategori të cilat do të përfitojnë nga shitja druve të zjarrit që ofron shërbimi pyjor në Elbasan me një çmim relativisht të ulët krahasuar me çmimin që janë aktualisht drut e zjarrit në treg, pasi të gjithë kategoritë përfituese mund të drejtohen pranë zyrës së shërbimit pyjor për të marrë drut e zjarrit me një çmim që varion nga 25 deri në 30.000 lekë të vjetra për metër kub. Sipas drejtuesit të zyrës së shërbimit pyjor në qytetin e Elbasanit, rreth 3 deri në 4 metër kub druzjari është mos e mjaftueshme për një familje që të kalojë edhe muajt e mbetur të stinës së dimrit. Të gjitha ato familje që ngrohen me druzjari dhe duan të përfitojnë nga ndihma sociale që po jep Bashkia Elbasanit, mund të drejtohen pran shërbimit pyjor për të plotësuar të gjithë dokumentacionin e kërkuar dhe motej do tjetë shërbimi pyjor që ju siguron transportin. Dhe në fakt ti ke marrë në intervist edhe drejtorin e agjensisë pyjeve në Elbasanin, ndjekim në këto momente. Shpërndarjen e druve të zjarri, ku në çmim në kosto për prodhimi, ku prioritet i ka dhënë familjeve në nevojë, siç janë familjet me ndihmë ekonomike, invalidëve kategorisë së parë dhe pensionistëve të vetmuar. Gjithashtu, Bashkia Elbasan me këtë shërbim ka siguruar drut edhe për shtresat e tjera dhe për institucionet varëse të saj, të cilët për kopshtet dhe shkollat, kryesisht njësit administrative që ngrohjen e kanë me druzjarri. Po, diku në vitin 2022, përfitun diku rreth 1.000 e sa familje nevojt, rreth 1.500 apërsisht. Këtë vit pritet që të furnizohen, të plotësohen diku mbi 1.000 familje në nevoj me sasi druzjarri. Po kjo ka ndikuar dhe tek privatit, duke qenë se dhe çmimi që ne e zjerri me çmimin në kosto, të më thanë nuk marrin fitim si bashki dhe ka ndikuar në çmimin në normalizimin e çmimit, sepse çmimin e vendos tregu. Kështu që ka qenë dhe faktor që të ndikojë në çmimin e tregut, duke qenë se qytetarët edhe kjo shtresë dynden shumë në fushën e bashkisë për siguruar me druzjarri, ka rënë dhe interesi i blerjes në treg në çmim të lirë. Kështu që ka ndikuar, ka normalizuar sado. Edisona Skënderi, të falenderoj për raportimin e kryer dhe intervistën e realizuar. Faleminderit. Ndërkohë, shkëputim nga kolega Edisona Skënderi, por fatkeqësisht edicion do ta mbyllim me një lajm të trisht. Ka ndodhur një zgjarje në Rom, vetëm pak çaste më parë, ku një punëtor rreth të 38-tave ka ndëruar jetë pasi ka rënë nga lartësia mëngjesin e sotëm, teksa punonte në një pallat në ndërtim. Sigurisht që grupi hetimor, policia në vendin e ngjarjes kanë bërritur atje për të kuptuar dhe për të zbardhur të gjithë dinamikën dhe shkaqjet se si ka ndodhur që 38 vjeçari ka rënë nga një lartësi e konsiderueshme dhe më pas ka ndëruar jetë. Mirë, kështu ne kemi ardhur në fund, për më tepër njoftë të klikoni në webin ton abc.news.pl për gjetur atje të tjera zhvillime, të tjera detaje për çdo informacion dhe zhvillim të rëndësishëm. Gjithashtu ju mund ta ndiqni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Jeta Kasemi vjen edicionin e mesditës në orën 12, qëndroni me ABC.